të Eduard Belekut. Zoti Dervishi, na u desh të prisnim pak për shkak të zhvillimeve, por megjithatë unë dua ta nis me ju. Kan kaluar 11 vite, më shumë se 11 vite nga zhdukja e Eduard Belekut. Si e kujtoni këtë ngjarje ju si gazetari Kronikës? E keni ndjekur nga afër, keni zbuluar detaje, jeni marrë me të? A të them drejtën, unë kam dashur ta bëj dokumentar këtu 10 vjet përpara. Edhe mbeta, atyre kam pasur një takim të tan prithin mos takoja të shoqen etj. Dhe mbeta këtu që nuk realizova dot këtë pjesë, mbeta me pak detaje dhe nuk u realizua si dokumentar, por bë një panoramë të plotë të ngjarjes në mendje ruajta. Na e shpjego. Dhe unë do e fusja këtë lloj ngjarje te krimi perfekt. Te krimi perfekt apo te krimi pastër. Për të bërë një paralelizëm, mund ta lidhim me zhdukjet e disa personave në Vlorë, kohët e fundit që mediat janë marrë, të cilët për arsye të ndryshme, po më së tepërmi për shkak të konflikteve për kultivimin e sasive të mëdha të drogës, për shkak të këtyre konflikteve, pra me njëri tjetrin, pra janë zhdukur. Me sa dim vetëm për një person të zhdukur, ja ta janë shumë, ka ca pamje filmike dhe s'ka gjë tjetër. Pse them krim perfekt? Sepse krimi i rëmbimit të personit dhe zhdukjes së tij nuk është një krim pa vendngjarje. Është një krim pa vendngjarje, pra. Solla Vlorën thash vetëm një rast, kamera ka kap një rëmbim, po 10 të tjerë nuk kanë kapur kamera dhe nuk dihet se ku që shtek. Kanë përfunduar këta njerëz. Edhe ky krim i pa vendngjarje, pra çfarë avantazhi ka, pra ka një disavantazh për hetimin. Sepse nuk kemi një kufon, nuk kemi zhoja. Atjetër, po para se të shkojmë aty, ajo çfarë dua të di, më shumë se 11 vite më pas, kishte tension, kishte lëvizje nga institucionet, kishte në një farë mënyre dinamik të hetimit, pra këtë dua të kuptoj, si e keni parë ju në atë kohë? Edhe njëherë, pra mbetemi këtu të kjo, pra është realizuar një krim perfekt, dhe nuk mund të kërkosh çudira, nuk mund të kërkosh çudira. Pas një krimi perfekt, kur ti s'ke asnjë provë, përveç një SMS-e të dyshim, nuk e asnjë provë tjetër, është e vështirë të vesh të zgjidhja të zbardhja e çështjes. Prandaj nisa me këtë historinë e krimit pa vendngjarje, pa gjoja, pa një makinë të djegur e tjera e tjera. Ky është një krim i tillë. Është krim i perfekt. Për mendimin tim i bërë nga persona që kanë vënë mendjen në punë, që kanë pasur një të shkuar që i njihnin krimin e të tjera. Do trajtoja edhe një detaj që më ka bërë përshtypje. Mos gaboj në atë kohë ministri Ditan Prifti, dritani me i fjalë në atë kohë, ishte vënë në shënjestër për shkak të publikimit të asaj videos. Si titull i emisionit. Po, ishte vënë në shënjestër të kundërshtarëve të vetë politikë. Dhe dritani vetë kur e kam takuar unë ruhej. Pra ishte bërë psikoz që mund më bën një gjithë keqe dhe në lokalin ku ne jemi takuar aju u përveç se kishte shoferin që rinte për para lokalit si tu është patrolonte u mbështet pas murit dhe tha zgjodhja të karigës tha se duhet kontrolloj lëvizjet për para lokalit. Dervishi, nisur nga kjo biset nisur nga kjo biset me Ditan Pritin, por shumë e rëndësishme. Çfarë mund ta thoni pas kaq vitesh? Cilat ishin dyshimet? Përse mund të ishte zhdukur Eduard Beleku, sepse dua më pas të kaloj edhe te Karamuçot na jap një mendim lidhur me këtë çështje. Është shumë e rëndësishme kjo që po thotë zotëria. Po, dhe ndaj dua ta xhoj, ndaj ndërhyra. Ta mbaroj argumentin, siç është bërë zakon në Shqipëri, kur bie një piramid pushtetit, po ta zëm se Dritan Priti ishte një ministër, po ai kishte ca miqë, shok, ai kishte ca kolegë, njërës të afërt, ndër cilët ishte Beleku. Pra, ku shfuqizohet dikush Shqipërinë, këtë Shqipërinë super të kontroluar nga politika, shfuqizohen dhe bjen, si të është bëhen pre e hetimeve tjera. Pra, ky ishte bërë dhe pre një hetimi. Pra, jo vetëm Dritani ishte goditur, po godite edhe Beleku. Ishte bërë pre ati hetimit në Elbasan, se që ishte ato gjërat. Dhe, kishte filluar dhe këti, një farë frike, një farë ruajtje, jodoike, etjera, etjera. Kjo situatë, të vë në pozitat të tjera ty, për balë atyre personave që të duhet të keqen. E kuptove? Pra, ato njerëzit që donin, që i kishin borgje këti, dhe që s'donin t'ja epnin t'azën borgjet,
kam përballë jo një person më të mbrojtur politikisht dhe të fuqishëm, po kanë një person të dobësuar, të cili dhe shteti është vendi për të bënë një bindur në zhdukje dhe jo në një largim vullnetar të tij për arsye nga më të ndryshmet, se me sa kuptoj, ju jeni tërësisht i bindur që Eduard Belegu është zhdukur dhe ka autor kjo ngjarje. Eduard Belegu është vrarë dhe është groposur diku, për mendimin tim. Pra, sa di unë për këtë ngjarje, aq sa grumulluam për këtë ngjarje, ai ka shkuar të marrë një borxh. Si ju thatë hua, hua është e kundër. Unë ja po hua, por marrë borxh. Të marrë një borxh, të mbledhë një borxh të vjetër, që deli dhe në ato SMS-t. Ka marrë makinën e vetë, ka vajtë pranë stadionit të Lëradhë me Dorë, Aslan Rusi, ka parkuar makinën një Range Rover në kraun e djathtë kur je përballë Durrësit dhe përballë pallatit të sportit, ka kaluar rrugën diagonal, është futur diku aty në ca magazina që nëse diku janë, po siç më kanë treguar. Ku ka takuar këtë zotrin që ju that emrin, Thanas Gjinopulli, për punin e një borxhi. Një borxh duhet të ketë të 100.000 apo 120.000 dollarë, diçka e tillë apo 200, nuk e dim. Sipas shifrave që dalin. Dhe nga ky moment për këtë njerëz nuk ka më asnjë shenjë. Unë di që hetuesit në atë kohë, apo prokurori, ka vajtur, e kanë ndjekur këtë linjë, ndihmuar dhe nga gruaja dhe nga SMS-t e tjera, janë futur dhe i kanë kontrolluar këto magazinat, ku ai ka qenë, dëshmohet që ka qenë për herë të parë, me centimetra. Me centimetra. Disponojnë dokumenta për këtë, do të shfaqim më vonë. Qoftë edhe një fije floku, një fije ADN, nuk e gjetën dot. Dhe vetmja gjë e dyshim në këtë histori mbeten SMS-t. SMS-t janë tmerrsisht të dyshimta. Dhe ne mund të shpjegojmë një pas një, sepse ato janë të dyshimta. Do rithem sërish te ju, të ndalem pak te zoti Karamuça. Ju jeni ekspert kriminal.